Konkretisht për Partinë Demokratike Zyrtare, tashmë të drejtuar nga Zoti Berisha mbas kalimit të vulës edhe logos nga ana e gjykatës së apelit. Do të kemi një mbledhje të rëndësishme të Këshillit Kombëtar ditën e premte. Para ditën mos gaboj do të ketë edhe një protestë përpara bashkisë, ndërkohë në 11 korrik do të zhvillohet një protestë kombëtare me disa kërkesa. Një ndër më të rëndësishmet është lironi liderin e opozitës. Do të kem në një lidhje Skype zotin Andi Mustafaj, drejtori i departamentit Brain Gain e Partinë Demokratike. Andi, përshëndes, faleminderit. Kënaqësi që jemi sërish. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën. Në studio kam Rezart Kthupin, ish përfaqësues ligjor i Partisë Demokratike. Jam korrekt apo jo? Super korrekt. Në? Super korrekt. Po fillojmë edhe ne që në një farë mënyrë të mësohemi, se kishim pak sa të vështirë me Kthupin. Ka qenë periudhë vështirë në paktën në terma komunikimi, se do të thotë është komplekse çështja të përkthesh një term ligjor në një term komunikimi. Kështu që tash jemi të qartë të gjithë. Thumi, çfarë po ndodh? Me grupimin Basha mund të themi tani se. Kam përshtypjen që emrat nuk kanë një rëndësishëm të madhe. Mbaroi ky saga e diskutimit juridik lidhje me vulën për profesionin e Partisë Demokratike. Sot Partia Demokratike është një entitet politik më vete, ne jemi një entitet politik më vete. Një grupim që ka identitet politik, ka struktura, ka struktura drejtuese, ka program dhe ka vullnetin për të vazhduar një rrugtim politik që e kemi nisur nga nën shtatori. Sa i është fillimi i rrugtimit politik të këtij grupimi. Janë bërë, mbasi mbaruam gjyqin dhe morëm vendimin e gjykatës, kemi bërë disa mbledhjes të organeve drejtuese të grupimit, organe të cilat kanë përvijuar ose kanë, le të themi, kristalizuar kush do të jenë dy qendrimet kryesore që në cilat do të ecet, që sot janë në proces zbatimi. Do të flasim. Ju thoni mbaroi, po ama ka një rekurs. Po. Në kolinit kuptohet se mund të ketë një forum elementësh, cilët mund të bëhen bashkë apo një parti e re. Do pak më referohem deklaratave në media të zotit Basha. Do ketë një parti të re. Do të ketë një parti të re. Absolutisht po. Do të ketë një parti të re për dy arsye që. Patjetër pse rekurs? Sepse rekursi është çështje e zbatimit të ligjshmërisë. Do ne kemi ndjekur gjithmonë parimin e ligjshmërisë. Nëse do të keni parasysh gjërat, ne nuk kemi diskutuar kurrë asnjë nga vendimet e gjykatave. I kemi respektuar. Do ne të shkojmë në procesin shterus. Kemi ndjekur procedurën ligjore dhe në rastin e procedurës ligjore ne do ndjek po tentojmë ta shterojmë çështjen ligjore në të gjitha shkallët që sistemi i garanton qytetarin shqiptar. Dhe kjo është çështje ligjore, nuk është çështje politike. Nëse bën rekurs, e bën me shpresën se mund të kthehet apo jo? Kjo është. Do bëni parti të re? Po absolutisht, jo. Pse? Përse? Ne pretendojmë që identiteti i Partisë Demokratike është identiteti që ne përcollëm nga nënshtatori i vitit 2021 në vijim. Do të thonë ky është ai që do të ishte identiteti. Po, me qendrim. Po, e ishte identiteti me cilën është themeluar Partia Demokratike. Mirë, para sugjë gjë. Partia Demokratike kur themeluar në 90-ën kishte ca parime properendimore, prodemokratike, ndonë parime cilat ne pretendojmë që mbas nënshtatorit e në vijim i kemi respektuar dhe i kemi mbajtur gjallë. Dhe në kuadër këtyre parimeve, ne mendojmë që identiteti real i Partisë Demokratike është ai që ne përfaqësojmë. Por kjo nuk do të thotë që çështja gjyqësore duhet të pengojë që ky identitet sot është në formën e një grupimi jo të formalizuar juridikisht të mos vazhdojë përpara. Do të thotë, nëse gjyqi do të mbarojë në një ditë në një të ardhmë të caktuar, do të jetë një çështje që do të zgjidhë juridikisht çështjen e identitetit. Por ndërkohë, ky grupim që ka një identitet qartë politik, elektoral, programor, do të vazhdoj rrugtimin e ti politik në formën e një subjekti të ri. Është gjëja më normale. Nëse një ditë të ardhmen, kur çështja gjyqësore do të zgjidhet në themel, do të kthehemi në origjinë, do të kthehemi atë që është identiteti real i Partisë Demokratike, atëherë do të bashkohen dy subjekte. Është zgjidhje shumë e thjeshtë kjo pjesë. Por ndërkohë, kjo është një alternativë politike që nuk mund të mungojë në jetën politike shqiptare. Do ne kemi bërë një betejë shumë të gjatë dy vjeçare dhe është një betejë që duhet ta vazhdojmë dhe ta çojmë përpara. Pse? Sepse në fund ditës kemi një numër qytetarësh të cilët na besojnë dhe na votojnë dhe këto qytetarë duhet të vazhdojnë të përfaqësohen dhe alternativa që ne paraqesim duhet të jetë pjesë e tablos politike të Shqipërisë. E kuptova. Mostafaj, si e shikon këtë grupim demokratësh? Deri para disa kohësh, Partia Demokratike Zyrtare drejtuar nga Zoti Basha, ke një apel, nuk e di, një qëndrim lidhje me ta? Dgjoj. Unë nuk kam pse të kem. Partia Demokratike është një, ka qenë, ne kemi biseduar deri në kalum me Bash, ke pasur një njësim të trupit politik të Partisë Demokratike tashmë me trupin juridik. Ata në që se janë demokrat, vendin e kanë ke Partia Demokratike, thirja ka qenë e hapur dhe së qartë, asë një loj ambiguit nga kryetari i Partisë Demokratike dhe nga gjithë personat që përqojnë fjallën e Partisë Demokratike, që partia është e hapur për gjithë personat që janë demokratë që duan të bëjnë pjesë, vazhdojnë pra rrugtimin e Partisë Demokratike,
nëse ka ka të njëjën e fraksioneve siç e dini, shumë veta kanë filluar tashmë të tentojnë tek Partia Demokratike, duke u njohur specificitetin dhe duke mos pasur hakmarrje do thoja ndaj tyre, siç është si shpesh ana tekuar zoti Bardh, zoti Çekmarka janë pozicione drejtuese dhe ka qenë një forcë e madhe shpirtërore, duhet thënë të i kaluar ato konflikte që mund të kenë pasur dhe të tentuar të shifet përpara dhe mos të shihet më nga papa, tashmë nëse ka individ antar, ish antar të Partisë Demokratike që kanë vazhduar rrugtimin e tyre përveç një parti tjetër, është e drejta e tyre, ne luftojmë që në Shqipëri të ketë diversitet politike, që çdo person të përfaqësohet, kjo është një drejtë themelore, nuk kam se ta komentoj se çfarë bën një grupim i kaq minoritar dhe thoja në Republikën e Shqipërisë, uroj sukses se çdo njeriu që tenton të bëjë politikë, sepse për të mirën e Shqipërisë kemi nevojë për pluralizëm dhe demokraci, por sfida ime është ndaje Dirambës, e dëmton Partinë Demokratike kë grumbull opozitar nëse largohet, nëse nuk vjen si fraksion, nëse krijon një parti tjetër të vogël në gjykimin tënd? Në gjykimin tim, kur jemi në luftë ndaj një regjimi, çdo person që duhet marrë armën, atë armën politike apo metaforike, duhet ta marrë. A e dëmton apo jo, kjo është çështje dinamike, ashtu mund vlerësohet në momentin të që jemi sot, e vlerësohet në një dinamik. Grupi që përfaqëson zoti Basha dhe që zoti Kthupi ka ardhur të përfaqësojë në këtë studio, nuk ka akoma strukturim politik, kështu që është e pamundur të mendohet sa dëmtohet apo jo. Ajo që dëmtohet në rast se strukturat janë, madje kemi edhe një program apo jo për 2025. Mustafa. Strukturat politike mund të jenë, po janë ata të mbartura nga ish Partia Demokratike që kanë pasur fulën zyrtare, nuk janë struktura, nëse zoti Basha do kryej parti 3, duhet i mirë, po e tha zoti Kthupi. E tha zoti Kthupi. Struktura nuk është krijuar rreth logos edhe vulës, është krijuar në bazë të një morali, të vlerave, të qëndrimeve, të një ideje. Është çështje shumë problematike për thyrje e rregullave. Zoti Basha nuk është kryetari i strukturës së re, sepse struktura e re nuk ekziston akoma. Nëse ne besojmë tek vlerat e demokracisë, duhet krijohet një strukturë, pse po e nxjellje edhe ai kandidoi përsëri në bazë të arsisë që do ketë atë. Arim fali, o jemi parimor dhe respektim preko, se a i mund tjetë lideri shpirtëror. Që ndrojmë në të njëtët parime, atere, zoti Mustafaj, në asë një moment dhe nuk thamë që zoti Basha sot që flasim është kryetar një grupimi, sepse për aq kosa nuk ka një strukturim juridik, nuk mund të ketë dhe një strukturim, le temi, hierarkik. Është struktura juridika e që jetë dhe strukturën hierarkike brënda partisë, por, për sa kohë që vazhdohet ruhet hierarkia brënda grupimit, dhe grupimi e vetë zgjedh ta ruaj apo jo hierarkinë. Kur të arrim në nivelin e partisë, është një çështje që do të shtrohet në atë moment. Sot që flasim, për sa kohë nuk ka filluar ose nuk kemi arritur fazën e formalizimit konkret, nuk shtrohet çështja se kush do të jetë de jure kryetari i partisë. Sot që flasim, ky grupim në formën në cilën është organizuar, është një organizim që e ka ruajtur së brendshmi, do të thotë është vullnet i atyre personave që marrin pjesë të grupim që të ruajnë këtë organizim. Struktura nuk ruhet për shkak të vlerës juridike, ruhet për shkak një vlere që është e brendshme. Është shumë interesante kjo që thatë, pra struktura është vullneti i personave që e përbëjnë. Ne për dy vite, vullneti i antarësisë Partisë Demokratike që ishte i qartë drejt drejtimit zotit Berisha, ju e blokuat. Po, dhe e blokuam për një arsye shumë të shëndetshme, zoti Mustafaj, sepse ne gjykojmë që ajo që ju sot që konsiderojmë, më dëgjoni. Zoti Basha nuk blokohet. Dëgjoni, nuk është çështje, domethënë divergjencat që ne kemi pasur si grupimi, nuk ishin divergjenca strukturore, ishin divergjenca ideore, që do të thotë ne besojmë dhe vazhdojmë ta besojmë dhe sot e kësaj dite, që nëse ka një parti demokratike, ajo nuk mund të jetë më parti demokratike në cilën ju bëni pjesë për një arsye shumë të thjeshtë, sepse ajo parti kur është krijuar mbi ca ideale, mbi idealin jo idealin e njëshit, jo idealin e unit, jo idealin e individit. Është krijuar mbi ca vlera që kishin vlera shtetformuese, vlera properëndimore. Do të thotë nuk mund të kemi dhe nuk mund të kishte në vitin 90 ata që e krijuan dhe formuan Partinë Demokratike, nuk mund të mendonin që mbas 34 që është rreth moralit edhe rreth idealit të njëshit, sepse demokratët besojnë ende te ato vlera. Po absolutisht mos u tretesh. Nuk është, un them që në një vitin 1990 ata që e themeluan Partinë Demokratike nuk mund të mendonin që do të kishin në krye të Partisë Demokratike një person të shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara dhe nga Britania e Madhe. Nuk mendoj që në 90-ën kur u krijua kjo si parti u ecim me këtë logjik. Dhe ky është problemi i ndarjes parimore, që do të thotë, zotëri dashur, ne nuk sulmojmë institucionet. Të mira, të këqija, vendimet e gjykatave janë ato që janë.
Ne nuk themi që spagu është organizatë kriminale, sepse nëse dalë dhe flasë si individ, unë si individ mund të temë qëfar të duon. Nëse unë dalë dhe flasë nga një pozicion politik, nuk është më qëndrimi im personal, është qëndrim politik i grupimit që profesoj. Dhe këtu ndahemi në parime. Do të parimet janë shumë të thjeshtë, o zotë Ridashu. Kur është krijuar Partia Demokratike, është krijuar me vlera properendimore, është krijuar në një aleancë të ngushtë me perëndimin. Me gjithë partnerët tanë ndërkombëtar, ishin mbështetësit kryesor në periudhën 90-92. Dhe kjo mbështetje nuk mund të zhbëhet mbas 34 vjetë dhe themi që këta janë ca kukulla, cilat na i sjell 1, 2 apo 3 persona të ndryshëm. Dhe kjo është ndarja ndërmjet idealeve të Partisë Demokratike. Ndarjen e kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, me shpalljen non grata. Po ama këta demokratët i besojnë zotit Berisha, pavarësisht non gratës, i frymëzona, i kanë besim se në përmjet ti do të bëjnë rotacion politik. Partia, një parti ka një bosht ideologjik. Okay? Ndërtohet rreth një bosht ideologjik. Ka dy mënyra për ndërtu një parti. Ndërtojmë një parti rreth një personi, ose ndërtojmë një parti rreth një bosht ideologjik. Nëse ndërtojmë rreth bosht ideologjik, ky është kurzhantari i partisë, ai që beson në këtë bosht ideologjik. Nëse unë nuk besoj më në bosht ideologjik të partisë time, nuk mund të bëj. Zoti Berisha thotë jam properëndimor. Po mi më thoshë unë në opinionin tim jap. Unë nuk them që opinioni i zotit Berisha është i drejtë apo i gabuar. Unë këtu shpreh opinionin tim dhe opinioni im është ky, që nëse do të respektojmë vlerat mbi të cilat është krijuar Partia Demokratike, këto vlera nuk çojnë ka zoti Berisha. Nëse do të themi që vlerat e Partisë Demokratike në 34 vjet kanë ndryshuar qasje, ose janë të ndryshme nga ato, janë ato vlera ku është Partia Demokratike sot. Sot që flasim, merrni dhe analizojeni Partinë Demokratike dhe në thoni kush është boshti ideologjik i Partisë Demokratike. Për çfarë qëndron? Po ja thot Musa Faj. Pse është parti e djathtë? Se ky është më hajde të diskutojmë për parime. Partia nuk është individi, por partia është një grupim individësh që mbledhen për një kauz përbashkët. Po bravo. Ky është objektivi. Kemi një kauz përbashkët. Kauza përbashkët nuk mund të jetë rrezëm rama. Është bashkim bullnetar për të arsyer tash pse duhet ta kushtozojë non grata. Po sepse kur është krijuar, dhe nuk është një parti që kuptova, e kuptova, do të marr gjithmonë historikun. E kuptova. Kur është krijuar ajo parti, është krijuar mbi ca vlera caktuara. Të cilat ende i predikon zoti Berisha. Po, më dakord. Absolutisht nuk dëgjoj. Nuk e heqim zotin Berisha nga ekuacion. Nuk mund të them zoti Berisha ka drejt apo të gabosh. Zoti Berisha bën politikën e tij. Unë të them se kush është mënyra se si ne e shikonim çështjen dhe çështja është e tillë. Nëse Partia Demokratike është e njëjta parti që ka një vijë ideologjike, ideore, politike, programore nga 90-ta e këtej, nuk është më ajo kush zoti Berisha. Zoti Mustafaj. Kjo është çështja dhe kjo ka qenë shkaku pse ne jemi ku jemi vlasur në gjykat. Po, tashmë. Edhe me se u thanë shumë gjëra tani. Unë kam një parim për përgjithësi për ditur se Po, jam munduar. Unë kam një, munduem gjithmonë për ditur në qofë se janë vërtet parimor në pozicionet e mija apo jo, heq emrat e individve dhe tentoj të mendoj me personi A, personi B, dhe në qofë se në përfitim arri i përsëri në të një mendim, atëre jam parimor, në qofë se jo nuk jam parimor. Qështë e zotit Berisha, në qofë se iqet emri ti, është e njëti problematik që një person është i goditur nga një shtet i huaj alat i madhi Shqipërisë, pas sjellu prova ndaj dhe unë, parimit të idealeve të 90-torit, jemi luftuar pikrisht që mos të ndodhte më ajo që ndodhte në komunizëm apo në situata tjera autokratike, që një person të dënohet pa gjyqë. Por sa kohë ndaj zotit Berisha nuk ka prova, unë do e mbroj sepse mbroj pavarësia dhe legitimitetin që ai ka një person i pa dënuar dhe pa prova kundër tij. Qofse sillen prova e bisedojmë zotrit dhe të kushtojmë vetë debat tjetër. Arrestimi i liderit të opozitës nuk e pengon, nuk e lehtëson hetimin e qytetarit Salim. Edhe kjo është një problematik tjetër e madhe hapëm, sa një prishëm, qytetari mund të ndiqet penalisht, pa u rezikuar rëni ti si drituesi opozitës. Pra në këtë aspekt, ka një rëndësi shumë madhe, parimi është parimi idealit. Gjithashtu, parimi demokracisë është që ne duhet përfaqësojmë vullnetin e shumicës. Kur zoti Kthupi thotë që për shkak se parimet ishin më të njëjta ne kemi bërë këtë betejë, në qofë se unë i imponoj shumicës, sa në Partisë Partisë Demokratike, nesër shumicës qytetarëve shqiptarë, diçka që ata nuk e duan me forcë, vetëm sepse ata nuk janë më në vijë me parimet e mia, atëherë unë bëhem autokrat, bëhem nuk jam më parim. Dhe duhet kemi shumë kujdes nga ultralegalizmi. Se ultralegalizmi pra janë një hapësirë plot juridike pa aspektet politike dhe pa aspektin njerëzor që ndërhyn në juridikën, sjell gjithmonë autokraci dhe diktatura, kjo është diçka shumë. Pse i përket idealeve më pas të kauzave që kauzat janë të djatha, janë shumë të thjeshta pragmatike, punon aktualisht mbi programin elektoral, edhe çfarë si po bisedojmë më gjë me atë që do ketë sigurisht sipërfaqe private, familja, diplomacia shtetëse, aspektet e turizmit, gjitha aspektet po trajtohen sigurisht.
dhe janë absolutisht të djathta për temën. Qartë, zoti Kthubi. Demokratët, por edhe strukturat e Partisë Demokratike besojnë se ish kryeministri Berisha është pallur non grata pa fakte, siç e tha edhe Mustafaj. Dakor. Ama bjem dakord që pjesa më mund bësh një pauzë këtu? Se kjo ka nevojë të bësh një pauzë. Oh, dakor. Me pauza është tjop. Kur u shpall non grata apo ngjush dako? Çfarë qëndrimi mbajti Partia Demokratike? Nuk kërkoi prova, besoj. Jo, e mori të mirë qenë vendimin e një shteti aleat dhe nuk tha që duan prova, tha ky njeriu është non grata, është krau i djathti, Edi Ramës duhet ikë nga politika. Ky është qëndrimi që kemi mbajtur. Nuk i kërkuam Shtetet Bashkuara të Amerikës prova. Së është e njëjta gjë. Jo, është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Nëse ti ish kryebashkiak, ish bashkiak. Po s'ka çënci ka. Qëndrimi, flasim për parim. Parimi është nëse ti në një rast e pranon të mirë qenë një vendim pa prova, sepse nuk kishim prova, nuk kemi kërkuar prova, mor zotëri dashur. Për të gjithë personat që shpallën grata nga krahu i partisë. Si takon opozitës si të kërkoj prova për një funksionar të majorancës tani? Po si si takon të kërkoj prova? Të kërkoj prova pse u shpallën grata? Flasim për parime. Tani ne dimë betejën politike. Atëherë, nëse flasim, dëgjoni, parimet janë parime gjithmonë. Jo, jo, do t'i bëja drejt nëse do thoni që është e papranueshme që akuzohen sistemi i drejtësisë edhe SPAK. Po, këtu bijem dakord. Po absolutisht po. Rastin e zotit Dago si. Jo, jo. Dëgjoj. Parimi është shumë i thjeshtë. Nëse ti kur del një person i shpallë non grata që është nga radhë e kryeministit Rama, del dhe trumbeton më të madhe që ky person i shpallë non grata, është luftë politike. Do ta bëndesh do opozit. Po mirë, mo ti zotrin dashur, po pse ndron qëndrim ti kur pavarësisht protestës duhet kërkon të gjithashtu edhe provat po jo, thonë. Jo, nuk duhet kërkon të provat. Provat nuk duhet kërkosh në asnjë rast. Pse? Sepse e para punë është një vendim administrativ i një shteti tuaj, i cili nuk ka për detyrim të jap prova ty. Dhe që flasim, i cili për balë nëzë është shumë i madhë. Flasim, nuk po mere me të madhë me të vogët, po flasim për parimin. Dhe parimi është që nëse një shtetë bën një procedurë ti në të bënë që ti nuk kërkon prova, kërkon vetëm aktin final të shtetit. Të totë, nëse një gjykate huaj vjen dhe nëse edhe një vendim, ne marim dhe diskutojmë provat me cilët është bazuar vendimi gjykatës, jo, pranon vendimin e gjykatës. Në këtë rasti nuk e në kushtë një vendimi gjykatë, e në kushtë një vendimi administrativ. Cili në rastin e Britanisë së Madhe të është fuqizuar dhe nga një vendim gjykatë. Jo, nuk është alibi, ky është parim. Parimi është vendim gjykatë, nuk është komision administrativ. Ju lutem të jemi të saktë, është komision administrativ. Komision administrativ apelimit. Okej, na rrit. Nëse do të jemi pak cinik, është alibi për demokratët. Edhe për zotin Mustafaj, i cili tha, nuk ka prova dhe fakte për shpalljen non grata. Nuk ka. A, ashtu dhe. Tani këtu, këta demokratët besojnë dhe zoti Berisha. Qoftë edhe i shpallur non grata, qoftë edhe një xhaketë e vjetër në politikë, etj. Tani, pse nuk shikoni të ardhmen ju tek Partia Demokratike Zyrtare? Vetëm sepse zoti Berisha është non grata, sepse bashkimi i këtyre demokratëve mund të krijojë rrelacion politik. Atëre. Besoni se ndërkombëtarët nuk do ta lejojnë diçka të tillë? Nuk i hy fare këtë diskutim, ose nuk merren fare çfarë do të lejojnë apo nuk do të lejojnë ndërkombëtarët. Nuk është ky thelbi i diskutimit. Thelbi i diskutimit është ky. Nëse do të ishte do të funksiononte politika në këtë formë, në asnjë nga shtetet europiane nuk do kishim nga 10, 15 apo 20 parti. Do kishim vetëm 2 parti, se do bashkoheshin njerëzit për hir të mekanizmit numrave. Nuk funksionon kështu. Pse? Sepse në zgjedhjet e 14 majit u provua që ka një shumicë shqiptarë të cilët nuk votojnë për PD. Po, që... kjo është vërtet. Por tash këto pa marrë në kushte ekstreme vështirësie 500.000 vota. Po absolutisht mo, po nuk është çdo thot kjo. Është pak kjo. Po absolutisht mo, kush tha që është pak? Po çdo thot kjo. Ka numrat janë. Çdo thot kjo. Që tani edhe me vulën edhe me logon 2025-ën mund të bëjnë rotacion politik. Do thot që një person që nuk të do ty, po më do mua, po bëm ne dy bashkë na voton. Se kjo është logjika që ju përdorni. Ju përdorni logjikë mekanike që një grupim njerëzish i cili nuk të do Rezartin, të me qenë se Rezarti u bashkua me Zoti Mustafaj, do të votoj pa tjetër me që është Zoti Mustafaj. Nuk funksionon kështu vota. Vota... Po, ama njerëz i shkojnë edhe aty ku e shumica. Vaj. Po, absolutisht, mu. Po, kjo nuk do të thotë që nuk ka gjithmonë një partisë. Ata demokratët e ndërmjetëm që s'kanë qenë as me Bashën, as me Berishën, kanë shumë për dispozitë që shkojnë në Berishë. Absolutisht, po, kushti, jo? Kushti bind. E pra. Kjo është pjesa kushti bind. Kjo është pjesa kushti bind. Okay? Po pse nuk besoni se ka të ardhme pra Partia Demokratike Zyrtare? Po nuk i vini dakord edhe për këtë. Dëgjoj, pse duhet merre mund ka apo s'ka të ardhme Partia Demokratike Zyrtare? Ç'a kuptimi ka? Me zotin Berisha në krye. Po pse duhet merre mund me këtë pjesë? Unë zotri tash rrugët e mia me zotin Berisha janë ndarë. Ne çndrimin që keni, po. Po un kam një rrugtim politik të veçantë. Nuk merren fare se ç'do të bëj zoti Berisha në zgjedhje. Do të hyj, do të dal, do të marr shumë vota, do të marr pak vota. Nuk është pjesë që më intereson. Pjesa që mua më intereson është identiteti im politik, grupimi
në cilin bëj pjesë dhe qytetarët që mund ta mbështesin këtë grupim. Ky është objektivi im politik. Nuk merrem as objektiv juaj, nuk është të vinin në pushtet për shkakun. Po dhe kjo vjen në pushtet mund të ndodhë vetëm duke u shkrir me zotin Berisha. Jo. Po si? Duke bindur demokratët që t'ju besojnë ju. Duke jo zotin Berisha. Po si mund ta bëj këtë gjë? Në zgjedhje me identitet të qartë, po absolutisht po me identitet qartë politik. Nëse unë shkoj ke zotin Berisha, kush është identiteti im politik? Është identiteti zotin Berisha, sa është identiteti? Njerëzit sot ju e thoni vetë, votojnë për zotin Berisha, nuk votojnë për Partinë Demokratike, votojnë për zotin Berisha. Edhe kur i targetoni votat, nuk thoni shkuan votat e partisë. Ata janë demokrat. Po votuan për zotin Berisha. Ishte kështu apo jo? Se kjo është narrativa që keni ndjekur që nga 14 maji më mbrapa. Po për zotin Berisha, se për aq kohë s'kishte as logo, as vunj për zotin Berisha, se është logjik shumë e thjeshtë. Unë duhet të shkoj dhe të shkrij identitetin tim individual në zotin Berisha. Po si ta bëj? Nuk e thash këtë. Po si ta bëj? Se ma thoni ju. Po unë po ta them dhe logjika ime është shumë e thjeshtë, zotëri i dashur. Ky grupim ka një numër për 104.000 votash, kishte në 14 maj. Se çështja e votave është dinamik dhe nuk mund të flasim në shifra abstrakte. Po kishte një numër mbështetësis në 14 maj, që e votuan pavarësisht se nga krau tjetër votoi dhe zoti Berisha. Që do të thotë, është një identitet shumë i qartë i ndar nga identiteti i Partisë Demokratike sot. Dhe ky identitet nuk mund të shkrihet për çështje sasiore. Identiteti duhet zhvillohet, të rritet dhe të krijohet ai grupim politik me atë vlerë që kanë treg, sepse kështu si thoni ju, të gjithë këta që janë parti nga 20, 30, 40, 50 apo 100.000 vota, duhet të ishin shkrirë për çështje sasiore. Do të thoni kush është më i fortë, shkojmë ke Edi Rama, pse do shkojnë Gjergj Berisha? Edhe nuk janë shkrirë, po në pushtet nuk kanë ardhur. Po pse nuk janë shkrirë? Zhvilluar. Po jo, sepse atëre dëgjoni një sekond, se ka një sistemi nuk ta mundson, ëh, ne e dimë shumë mirë. Apo jo. Dhe kush ka qenë betejë on kryesore? Pra, sistemi. Po tani mund ta ushtroni presionin për të ndryshuar sistemin. Po pse duhet ushtroj sistemin? Si ushtroj presionin për të ndryshuar sistemin? Se jam kurioz. Se duhet jeni aktor. Po si duhet, si ushtroj presionin? Këta zotrit sot që janë forca kryesore në parlament, si ushtrojnë presionin për ndryshuar sistemin? Ndoshta nuk duan të ndryshojnë. A nuk duan? Okej. Okay. Po ama partitë e vogla po. Ky është problemi. Po ama dhe partitë e vogla po. Dhe partitë e vogla dhe po e quaj edhe veten parti të vogël në këtë rast, në fakt. Do të mblidhen të tëra bashkë, valla. Dhe do të rriten, sepse kjo është dialektika politike. Një parti e cila nuk rritet është e destinuar të vdesë. Kjo është çështja. Dhe ju shikoni gjendjen sot. Do të flasim mas 2 muajsh, do të flasim mas 4 muajsh, do të flasim mas 6 muajsh. Çështja e numrit të votave është çështje dinamike, që do të thotë varet sa ti prodhon politik, sa ti je i besueshëm për qytetarët dhe sa ti je i besueshëm për votuesit. Kështu që sot ata që do duken të vegjël mund të jenë të mëdhej në zgjedhje. Prandaj pyetja ime në këtë rast është, do të jetë sërish zoti Basha në këtë partinë e re? Kjo është një pyetje e cila i ngelet kohës. Sepse si fillim duhet të mbyllet procesi i krijimit të partisë. Po, zoti Basha ka filluar takimet. Me disa është drejta e zotit Basha dhe kujdo tjetër që të bëjë takime personale, individuale, në grup. Ka kufizime kjo pjesa. Bën për të kuptuar diçka. Po dëshirës, demokracia e brendshme këtë nocionin ka që kushdo që ka një. Jam dakord, po e thon kështu nuk themi asgjë. Po më thon çto thot, më thon që ti themi zoti Basha mos dilti të bësh takime. Jo, absolutisht. Arsyeja është për të matur pulsin e demokratëve se çfarë duan në këto momente. Atëherë, që nga momenti që ka dalë vendimi i gjykatës, ne kemi thënë që do të marrim kontakte me të gjithë bazën e demokratëve në të gjithë Shqipërinë. Që do të thotë, ju shihni zotin Basha, përveç zotit Basha ka dhe një numër tjetër personazhi që qarkullojnë dhe bëjnë takime. Pse? Sepse ajo që duhet është ruajtja e kohezionit dhe kohezioni ruaj duke matur pulsin e gjithë antarësisë poshtë, duke kuptuar kush është qëndrimi dhe qëllimi i tyre dhe duke i diskutuar gjërat. Të nuk mund të ketë një vendimarrje nga lart poshtë se ç'do të ndodhë me këtë grupim. Vendimarrja duhet të jetë kolegjale, që do të thotë me përfshirjen sa më të madhe të njerëzve. Kjo përfshir dhe turin që bën zoti Basha. Po. Mos avaj, nëse ke diçka në lidhje me këtë që sapo folëm tani, sepse kam një pyetje për proteston pastaj. Tutem shkurtimisht. Po, po ti trajtoj pak ta, ju lutem, se ka rëndësi. Zoti Kthubi tha matet pulsi antarësisë, edhe këtu më falni, është antarësia e Partisë Demokratike që po shkohet dhe po takohet, që nuk ka antarësi dhe njëherë grupimi që u përfaqësoni në vjen keq, është e rëndësishme për të saktësuar. Në lidhje me ndryshimin ndaj zotit Datit dhe zotit Berisha, nuk e gjetëm kurrë këtë, nuk e gjetëm kurrë këtë. Nuk ka si lloj, është çështje, është çështje konceptesh, nuk ka diskutim. Në qoftë se nuk hym në detaje, sigurisht është e njëjtë gjë. Cilat janë detajet? Cilat janë detajet, Mustafa? Janë që ndaj zotit Dako, ne kemi prezentuar gjithmonë prova. Edhe aktet që ishin ndaj tij kanë qenë të materializuar tek Partia Demokratike. Pra, zoti e keni parashikuar, e keni predikuar se do të ndodhte kështu. Po ti den që kanë bërë socialistin me zotin Berisha. Tash po të hyjmë tek kësaj logjike.
Në lidhje me zotin Berisha, përpikim të demokracisë, edhe asikovë nuk është sigur se në qëfar për nërë zotin Berisha në juristëve të ka nënuar demokracinë që ta, e nuk është. Dhe për më tepër duke sulmuar të përpikimit demokracisë, dhe kjo është diçka që më shqetëson, që një njëri do të poja në tojza që merë me politikë, është të sulmuar të përpikimit demokracisë, sulmojnë që eriset e ndryshme këtë të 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 Shama që të sekretisjet që janë bërë në të partijës demokratikë. Dhe unë jam i bindur se ka një edhe të reguar me raste konkret për të shqirë e partijës demokratike në është historinë më të në qipës. Safaj, të ludem, ndjes, të ludem, shiko pak audion, sepse nuk vjen mirë, nuk dëgjohesh edhe aq mirë, dëgjohesh peshere me ndërprerje. Ndjes, nuk e di, një të në audios janë e kalume ka shumë mirë. Për të përfunduar këtë pjesë, lutem, sepse doja që ndalesha pak të protesta. Pika e dytë që është lidhja me çështjen dinamikë, sigurisht edhe njëherë, ne jemi në një dinamikë, Partia Demokratike një dinamikë pozitive që është në të mirën e Shqipërisë, nëpërmjet bashkimeve progresive, sepse nuk është bërë bashkim i menjëhershëm. Bashkimet progresive kanë ardhur duke forcuar strukturën. Kemi inovacione, departamenti Brengen që përfaqëson edhe njëherë 90% persona të rinj politikë, kemi kryetar bashkie si në Mirëditë dhe në Kavaj të ri, kemi një dinamikë pozitive. Kemi ballafaqimin nëpërmjet protestave, kemi rolin e institucioneve, sigurisht jam dakord me zotin Kupi që një autokraci institucionet kanë shumë pak probabilitet që t'japin pasoja pozitive, por është thelbësore që gjithsesi të bëhet betejë brenda institucioneve për treguar që betejë është absolutisht gjithëpërfshirëse. Është edhe çështja e një ideve dhe të terrenit. Dhe për sa i përket çështjes që të luftës që zoti Kupi tha, unë nuk jam fare dakord me këtë mendim. Nëse ne jemi me Partinë Demokratike, betejat bëhen brenda partive. Nëse ideja është që sa herë që ne jemi dakord me kryetarin, duhet krijojmë parti të tjera, atëherë ne e copëzojmë dhe nuk krijojmë dot mundësinë e dinamikave të brendshme përbashkuese brenda partive dhe duke hikur nga partitë politike, ne izolojmë ato nga mendime ndryshe duke lënë mendimin e vetëm rrymës dominante, në këtë rast që është ndoshta rryma që zoti Kupi kritikon. E vetëm mënyrë për të pasur një diversitet dhe një bashkim të madh është betejë brenda dhe jo edhe një herë copëzim. Po tashini Partia Socialiste në këtë aspekt është mjaftësisht e disiplinuar, është mjaftësisht e fortë në funksionimin e saj, edhe ne jemi shumë demokratë se ata në funksionimin ton, ka pasur gjithmonë parti të tjera që janë krijuar jashtë Partisë Demokratike me thime edhe ardhi, por ama ne zoti Berisha shihet si një person më autokratik sa Partia Socialiste e cila është komplet parti e mbyllur me funksionim mafioz në vetë. Mundem një ndërë në shumë të vogët, dëgjo. Unë jam rritur në PD, dhe kur them rritur në sensin më të partë fjallës. Unë jam bërë antarë partë PD në vitin 92 dhe i kam marrë të gjitha gradët hierarkike brënda partisë me radhë. Që nga kryetar seksioni, vëzhgus, votus, dheri në kryetar DGI i forum. Partia Demokratike nuk ka pasur kur demokracit për në shumë të vitë. Po të flasë për një entitet politik që unë e njëftë bjerë zakonisht mirë. Nuk ka pasur kur demokratit brëndshme. Po kësë do thotë që s'mund të ketë. Të gjo, është si e pjesa, kur ti nuk e mësuar kur notë, më thënë nuk mund të qurë dhe të hudhësh në dhe të pretendosh të dinë bësh notë. Dhe këtu të lasë për eksperiencë. Absolutisht po. Fali, është shumë interesanti kjo që tha zoti Kupi. Zoti Kupi, në qëfëse e një rritur bërë në PD? Po. I keni bërë gjithë betejat e PD-s. Po. Atëherë ju pritët vendimin e SBA-s për ditur që zoti Berisha ishte i keq, që pas ka minuar demokracinë shqiptare. Jo. A keni bërë fushat për të në 2005, në 2009, në 2013? Që të kuptohem, po, kam bërë fushat, kam qenë pjesë, kam bërë dhe fushat. Po, do me thënë atëherë nuk e tini që ishte i keq, po. Mund, atëherë, para punës të nuk kam të në të në asë një moment që zoti Berisha ishte i keq. Kështu që nuk mund të akthesh në terma individuale. Unë po të temë që në PD... Në PD... Në PD... Jo. Po flasim për parime, dhe parime e shumë i thjeshtë. Në Partinë Demokratike nuk ka pasur kur demokraci të brëndshme. Në asë një rast. Të vetën e zgjedhje që mund të konsiderohen si të vlefshme brënda Partinë Demokratike, ose të themi të zgjedhje të pa pilotuara, janë zgjedhje të vitit 2014, dhe ishën zgjedhje që dhe temi ishte ushtrimi më i lartë i demokracisë brëndshme në parti. Në basë vitit 2014 dhe para vitit 2014 zotëri i dashur nuk ka pas në njerë demokracinë partijë demokratike. Gjitha ta që zgjidheshin, diesh kur do zgjidhe, sa do zgjidhe dhe si do dilte rezultati. Qofse ftasin për demokracinë brëndshme dhe të ndër një tjetër që vendimet partijë demokratike kanë qenë gjithmonë vertikale nga lartë poshtë. Për të mbyllë ciklin e demokracisë brëndshme. Unë betejat e mia i kam bërë brënda partijë demokratike dhe të garantoj që i kam humbur të tëra. Me gjithë mundësit që kam pasur dhe me gjithë betejat që kam bërë, pse?
sepse ishte pamundur që në Partinë Demokratike ti të kishe një mendim ndryshe nga elita apo nga via vertikale. Po, patjetër. Se më kujtua, më kujtua edhe një fakt në fakt. Nëse do të ndjekim edhe do të çikojmë me vëmendje këto proceset e fundit mbas kuvendit edhe ndryshimeve në statut edhe zoti Bardhi apo jo nën kryetar pa votë, një procedurë gati as pak transparente. Po s'ka më mund të marrë zotin Elezi, që ka qenë kandidat me zotin Berisha, që të analizosh strukturën e votave reale që kanë qenë dhe votave që kanë dalë. Mustafaj, që të mos të hymë... Neze, është kohë e humbur, në opinionin tim. Dy çështje, pra. Nuk është që ta kuptoj se për mua ka rëndësi në komunikimin politik, në ligjërimin publik të njerëzve. Ju pra nuk mendoni se zoti Berisha është i keq, nuk e thoni. Është autoritar. Është autoritar, ëh, ka mungesë demokracie. Vendimi, por para punës unë nuk kam bërë fushat për zotin Berisha, kam bërë fushat për Partinë Demokratike. Po po don, po mirë. Të ndajmë parimet. Unë fushatën e kam bërë për Partinë Demokratike, nuk e kam bërë për zotin Berisha. Zoti Berisha ishte kryetari i zgjedhur i Partisë Demokratike në atë kohë, dhe unë kam bërë fushat edhe kur zoti Berisha nuk ishte kryetar i Partisë Demokratike. Pse? Se nuk kam bërë fushatën për zotin Berisha unë, as për zotin Basha. Unë fushatën e kam bërë për subjektin që isha antar. Dhe këtu, ky është problemi dhe ti kthehesh, më fal që po ta them, kthehesh në një pikë që është e vetja pikë. Tu diskutojmë për emrin. Nuk është çështje e emrit. Jo koherenca, jo nuk diskutohet për emrin. Jo, fare, nuk është çështje e parë, është çështje koherence mendimi. Që të heqim, që të heqim emrin. Për zotin Basha, zoti Kupi kur ishte kryetari i PD-s. Po po. Që të heqim emrat. Tu nuk është çështja as e zotit Basha, as e zotit Berisha. Tu është çështja e mënyrës se si ajo parti ka funksionuar në 30 vitet e fundit, që do të thotë është një parti autoritare, ka qenë gjithmonë kështu. Ka qenë gjithmonë kështu siç po ta them, gjithmonë një parti autoritare. Nuk ka pasur parti demokracisë brendshme dhe nuk mund të vijë një parti që nuk e ka kulturën e demokracisë brendshme të krijojë fraksione. Ama ka qenë çështje kulture e brendshme. Parti opozitare me shumicë apo jo? Po absolutisht mo. Po dhe kjo nuk ndryshon gjë në raport me demokracinë e brendshme. Zotëri Dashur, merrni dhe shikoni që të kuptoni. Sot jemi në një pikë shumë të habitshme historike. Partia Socialiste, ja ta shpjegoj. Partia Socialiste deri në vitin 2005-2007 ishte partia më demokratike me demokracinë të brendshme më të madhe të mundshme. Ka qenë partia me demokracinë më të madhe të mundshme deri në vitin 2009. Kur u bë lëvizja e famshme për mendimin ndryshe etj. Mbas atij viti nuk kemë demokraci të brendshme as PS. Është ajo një parti edhe më autoritare se çka qenë PD-ja. Këto janë bërë të dyja identike, që janë dy pika uji identike, autoritarizëm nga njëra anë, autoritarizëm nga ana tjetër. Autoritarizmi arrin të deri në pikën dhe këtë e kam për të ushtruar nga zoti Basha, në cilin lista e deputetëve çoi në orën 12:30 minuta të natës e pa konsultuar me askënd. Ky është autoritarizmi i partimit. Po çfarë dini ju? Partia nuk është autoritarizëm. Se gjithatë shqiptarët e këto dy parti kanë besuar, dhe kjo është tema tjetër, ndoshta po. Kjo është analizë elektorale. Hajde të ulemi një ditë tjetër dhe e bëjmë më gjatë, se nuk ja dalim dot sot. Më lejoni ju lutem një çështje të rëndësishme, për dëgjuesit tanë, se duhet të flasim pak për protestën. Kemi një dik, po. Zoti Kthupi deklaron që nuk ka demokraci të brendshme, tani ti ballavaqen pak me faktet. Kemi pra, nëse s'ka demokraci, s'ka prurje të reja, s'ka njerëz, s'ka mendime. Pra, në Partinë Demokratike dhe njëherë e përmendët zoti Bardhi me zotin Gjekmarka janë pritur dhe kanë role pavarësisht kanë pasur. Nuk janë prurje të reja, është një bashkim në diversitet, por nuk është prurje dhe nuk është prurje re. Zoti Albert Mëlyshi, zoti Fisnik Qosja, zoti Bilit Zoti Fisnik Qosja është në PD që nga vitin 2004, zotëri Dashur, ka qenë kryetar forumin në vitin 2008 në Kavaj, nuk mund ta konsiderosh zotin Qosja figurë të re në PD. Zoti Qosja është zgjedhur në vitin 2009 kryetari i forumit rinor të PD-s në Kavaj dhe ka vazhduar të militojë në strukturat drejtuese të PD-s, të paktën që nga vitin 2009 që kam dhënë unë. Partia e reja llogariten vetëm me persona që s'kan qenë të angazhuar politik më parë. Kjo është një mënyrë pak e vogël e sparit politikë. Prurjet e reja janë. Jo, po nuk mund ta atëre. Zotin Bardhi nuk mund ta angazhosh prurjet e re. Prurjet e re, e dikujt e thon prurje e re. Prurje e re është një person që ti e more para 2 vjetësh e kultivove politikisht dhe nxorre bëj betejë për ty. Nëse ti e ke rritur, po tash bëmi, fal, e kam unë gabim. Nuk është vërtet se kjo do thot anihilim total i personave që bëjnë rrugëtim në një parti. Absolutisht jo. Ka dy rrugë. Absolutisht jo. Ka një rrugë me persona që bëjnë një rrugëtim, edhe quhet një prurje e re ku ky person nuk ka pasur përgjegjësi politike vendimtare, siç është kryetari i bashkisë, drejtori i pjesë forumi nuk është kesh i detyrë kryetar bashkie, ka dhe prurje e treja persona nga shoqëria civile që s'kan pasur angazhim më përpara politik,
që si thënë brenda një angazhimi, dhe në departamentin brengje një emiso 380 veta, i të 80 veta 70 kanë pasur më përpara angazhim politik, i keni parë me një ekspozim me dhe ide dhe me punë shumë të madhe që kanë bërë për 2 vitesh, ja ku keni i bashkim të dy aspekteve ndryshme. Dhe nuk mund të lejë që të thoni, pra, kanë fakte dhe ka dhe çfarë jetojmë ne Partitë Demokratike. Dhe kjo nuk kupton demokracitë brendshme? Në fund të kupton një dinamik pozitive. Ah, okay, dinamik pozitive, okay. E kam kuptuar unë gabim. Parti politike duhet krijoj hapësira që gjithë secili të shprehet. Në qoftë se Zoti Bardhi, që ka qenë krau shumë i afërt i Zotit Basha, sot ka një rol drejtues, kjo që është një demokraci e pronshme, sepse është një zë ndryshe, një zë që nuk ka qenë si masa dhe duhet një forcë. Po fakti që është atje ku është pa votë Zoti Mustafaj të bën sens? Është pjesë e demokracisë brendshme. E ka një pozicion statutor si kryetar i grupit parlamentar, nuk e ka në emër mbi emër të tij. Nëse ai nesër nuk është kryetar i grupit. Po Zoti Gjek Marka çfarë pozicion statutor kishte? Zoti Gjek Marka çfarë pozicion? Në kryetar i parlamentit. Në kryetar i parlamentit. Po, e ka pas në kryetar i parlamentit. Nuk e di në statutin tuaj nuk kanë një vend në cilin thuhet në kryetar i parlamentit është edhe në kryetar partie. Nuk e ka statuti juaj të paktën. Okay. E hapim partin, mundohemi bëjmë çmos okay, për të krijuar okay. Kushte që gjithë secili të pajisohet, për çdo herë ka diçka që nuk do shkojë në këtë aspekt, po perfekt, nuk është dëgjoj. Nuk kam asnjë lloj interesi, është e kam thjesht për çështën e debatit. Unë mendoj që pragmatizmi politik i gjithë këtyre personazheve që ju përmendët ishte një pragmatizëm që sepse ka një në politikë duhet të kesh pak koherencë. Thënë, nuk mund të kesh koherencë duke qenë në një periudhë caktuar kundërshtar epik i një personi dhe pastaj mbasi kjo dalin ca fakte të reja të ndryshosh të koherencën politike dhe vendosesh të mos jesh më kundërshtar, po të përçafosh një tatë qëndrime. Që do të thotë, për gjithë ta personat që ju përmendët dhe nuk ja vlen të hym debatet shumë gjatë për këtë gjë, kanë mungesë të theksuar koherencë politike. Nuk mund të kesh koherencë politike dhe të pretendosh që një kohë Zoti Berisha është i keq, dhe pastaj një kohë tjetër Zoti Berisha është i mirë. Pra ai shkon sa i mbështet kryetari i partisë filozofike. Prandaj nuk bëhet politika me emra personal, politika bëhet me parime. Dhe ky problemi që kam me gjithë këto personazhe që ju përmend, janë personazhe që nuk bëjnë politikë me parime, bëjnë politikë me emra. Ty të kam armik dhe sa kohë të kam armik jemi mirë, je i keq dhe kush të kam armik je i mirë. Ky është problemi. Kjo është çështja në cilën çdon ajo parti. Kjo është çështja pa hyrë në detaj, kjo është çështje gati filozofike e drejta për të gabuar politikë. Jo, çështje filozofike. Në qoftë se ne presim që njerëzit mos pranojnë kurrë që nuk kanë të drejtë gabojnë, atëherë ne i shtymë ata që të persistojnë në gabimet e tyre. Në rregull. Drejta për të gabuar ekziston. Shpresoj shumë që në të ardhmen, mos jeni në kushtet kur të pranoni që keni gabuar duke mbështetur Zotin Berisha. Ju shpresoj shumë. E mbyllim duk në pjesë. Jo, unë mbaj mbështes parime, kështu që jam vetëm. Dakor. Dakor. Për këtu do të jemi, ndoshta do të komentojmë apo jo. Mos avaj, të lutem, të flasim pak për protestën. Flasim pak, të lutem, për protestën. Do të ketë një kërkesë, kërkesë të drejtë për drejtë në 11 korrik përpara kryeministrisë, lironi liderin e opozitës. Kujt i drejtohet kjo kërkesë? Kryeministrit Rama, SPAK, sistemi drejtësisë, kujt? Dgjoj, për që të analizojmë pak çështjen e SPAK-ut në këtë rast. Unë nuk e di çka kanë kokën e prokurorëve të SPAK-ut personalisht. Do flas në emër tim dhe në shef. Jo, nuk merremi me atë. Jo, nuk merremi me atë. Merremi me kërkesën. Me kërkesën. Po, po unë pra që kujt i drejtohet kërkesa. Po. Unë gjykoj mbi pasojat e veprimeve të tyre, sepse SPAK-u edhe pse nuk është organ politik, sepse është organ i pushtetit gjyqësor, vendimet që SPAK-u merr kanë pasoja thella politike dhe ndaj duhet të kenë shumë kujdes në veprimtarinë e tyre sepse mund destabilizohet në mënyrë afatgjatë demokracia shqiptare. Po tani SPAK-u nuk mendon për aktivitetin politik të një partie. Jo, mendon për pasojat e veprimtarisë vetë, sepse edhe një herë, që kur është arrestuar Zoti Berisha, nuk është lehtësuar fare hetimi ndaj tij. Dhe personat që janë në paraburgim në rastin e arrest shtëpia janë persona që kanë rrezikshmëri të lartë shoqërore, që rrezikojnë tikin nga vendi ose që rrezikojnë të tikin. Po dakor, po e dim sepse u mor ajo mas. Mustafa, e dim sepse u mor ajo mas. Paktën është argumentuar edhe s'ia vlen më që ti rikthehemi nga ana e SPAK. Po mos paraqitje, kemi arrestin e shtëpisë. Po dhe sa është pyetur Zoti Berisha, është pyetur dy herë. Po për dy pyetjet Zoti Berisha që gjendej në çdo lloj vendi të Shqipërisë, pse ai ka një agjendë të hapur, është paralizuar një mënyrë drejt për drejt demokracia. Zoti Berisha të hetohet dhe ai ka thënë gjithmonë të hetohet si qytetar. Por edhe një herë ne çfarë kërkojmë është lirimi i liderit të opozitës në mënyrë që partia dhe opozita sepse edhe një herë. Po kujt ja kërkoni? Kujt ja kërkoni? Ja kërkoni SPAK, sepse ka ca procedura, ka ca afarte. Nuk mund ndërrym te kjo.
në një protest politike, se cili ka dhe mesajet e veta dhe dritimet e veta. Unë personisht dhe drejtoja gjithë veshve që janë tash për dëgjuar, që demokracia shqiptare është rezikuar nga veprimtarit të tile, që dhe njërë nuk letësojnë e timin dhe qytetarit që Liberisha, por pengojnë demokracin shqiptare, kushdo që mund të adigjoj, unë shpesoj që të adigjoj dhe që të ecim për para. Edhe njërë, që fëse Zoti Berisha lirohet dhe vazhdojnë dhe primtarin e ti si kretari opozitës shqiptare, nuk do pengohet hetimi, as nuk do lecohet hetimi, dhe ti dhe situata plotësishe njërë. Kjo është një thirje e rëndësishme, edhe është një thirje besoj dhe shpesoj vërtet parimore për Shqipërinë. Jo, ishte pak sa të evazive kjo, do një thirje. Ka një linë një pytje, dhe në basë të tjerë shqyëtimit linë një pytje, që do të totë, nëse spaku nesër, arreston Zotin Veliaj, dali njërës dhe ti kërkojnë që mos arreston me fjallëse, nëse ti arreston Zotin Veliaj, teknikisht ti prish demokracinë Shqipëri, ose nëse arreston Zotin Rama. Nëse spaku nesër, merë guximin, po themi... Po pra merë guximin. Zotin Rama është kryetari i majorancës, është pak më i madh sa kryetari i opozitës. Dhe nëse spaku nesër shkon dhe merë guximin të arrestoj Zotin Rama, Partia Socialiste duhet derdhe dhe gjithë anëshërsit të thotë, mos arrestoni thotë se ju po cënoni demokracinë në Shqipëri, sepse vendimi juaj nuk është më një vendim thjesht juridik, është dhe një vendim politik. Në këto kushte, hajde të cënojmë sistemi dhe... Nuk në keni kuptuar. Zotin Mustafaj, nuk thaj që kjo ishte një kërkes për qytetarët, pra le themi një apel për të ngritur edhe për të reaguar për qytetarët. Zotin Mustafaj, nëse unë e kuptova drejt, fa... Jo, ishte evazive, sepse, si që dhe konfirmojnë që po janë proceset gjysore, thaj që po cënonë demokracinë SPAK. Po të ashtë, duhet ndajmë një gjëra. Nëse SPAKu... Dhe nuk më lejuat të mbaroj fillimin e fjallës. Po, ja të gjëjmë pra. Ne para nuk mund të gjykojmë qëfar ka në kokë SPAK, ne gjykojmë pasojat e veprimtarisë SPAKu. Po dakor, ka proceset e ti, Zotin Mustafaj, ka proceset e ti, tani, ose e gjykojmë punën e SPAK, ose nuk e gjykojmë, se nëse themi... Gjykojmë pasojat e punës e SPAK. Po dakor, është proces, është proces, është proces. Pasojat i veprimtarisë drejtësisë, sa herë që drejtësia ka prekur pozitën, për shtetin, rilindjen, pasojat e vendimeve të saj, vetëm sa kanë forcuar Edi Ramën si kryeministër Shqipërisë, si ka konsoliduar për shtetin e ti në gjitha halka. Sa herë që SPAKU ka prekur opozitën shqiptare, e ka fërmuar atë, dhe sa herë drejtësia në përgjegjësisë, pse dhe drejtësia civile, administrative, duke lënë kaq shumë kohë pa dhënë vendim ndaj çështjes zbulës, e ka krijuar një situatë juridike absolutisht absurde që nuk do ekzistonte në asnjë vend. Po pse mendoni se e ka forcuar Zoti Rama? Pse mendoni se e ka forcuar Zoti Rama? Me vendimet e saj? Po e ka forcuar. Pse? Po a shifni Zoti Rama konsulit, sepse ka hequr pak e nga pak gjithë individet që atë ndoshta mund të rezikonin afro se jo, personalitetet që mund kishin apo jo pesh brenda qeverisjeve ti, dhe ka kryua një narrativ politike në subkoshensën e qytetarve se a i është i paprekshëm, i pakapshëm, por të tjerët bijen. Konsolidon frikën rrëthinë në një sistem mafios që në qofë se unë të lëshoj, ti rëzoesh, edhe njerëzit gjiten akoma më shumë rrëth kretarit, sepse kuptojnë që jeta e tyre, kuptimin e plot fjales, varet për nga fërësia që ata do kemë me kretarit. Në qofë se kretari i lëshon, se thatë pak më parë kretari i lëshon, nëse i lëshon nuk mund të afrohet, dhe nëse ka rezik të në këtën. Po jo pra, po njerëzit e tjere që rrinë e din që zidhja që mos të kapen është të qëndrojnë në shumë afer kretarit. Në është një sistem mafios shumë njërë dhe këte kanë përdorë shumë njerëz më përpara. Por se sarë që edhe po të arrestohet Zoti Veliaj, Zoti Tupi, nuk do regulluet asë i gjënë Shqipëri, sëpse do të regulluet smila dhe simptomat e smilis. Nuk nisem nga këpjesa, vile se unë... Veliaj zidhët e mokratia nuk është e vete. Dhe Mustafa Raj, që të ndrojmë në parimet. Që është e ashtë e tilë? Nëse ne do të kërkojmë që prokuroria apo gjykata në gjësa herë që ka një proces në hetim apo një proces në zhvillim të marri parasysh pasojat politike që do të ndodhin, për nuk do të kemi më drejtësit. Apo të kemi drejtësit të... Jo, se më po duke si kur ne po shpikim rotën, në falni në Francë, kemi pasur rastin e Zotit Fillon dhe Zotit Sarkozy, as një dit para burgim. Kemi rastin e Zotit Trump në Amerikë, kemi rastin e Berlusconi në Itali, ne nuk po Ares shpije. Pse është në ares shpije, Zotë Berisha? Sepse nuk shkonde do t'ke SPAK. Kjo është arsye, pra. Sepse refuzohet zbaton dhe një vendim gjykate. Zotë Berisha nuk bombardat aty forcërisht. Zotë Berisha zgjodhit shkonde aty. Se Zotë Berisha tha, unë nuk duha të respektoj një vendim gjykate. Tashi kjo është narrative e fakte, më Zotë Rida. Nuk po e shpikun. Narrativa është tjilë. Unë dërtua... Zotë Berisha ta nuk janë ndjekur procedurat e dura. Në mënjetë parlamentit dhe si kundushtron procedurat në një shtetë ligjor?
Si ku ndështohen procedurat 28 ditë? Me deklarime? Apo duke shkuar në gjykatë? Po si, një ish president t'i nështohet një procedurë jo korekte si pas ti. Që do thotë, kur është ish president, kur është ish president apo ish kryeminist, nuk duhet zbatoj ligjin si gjithë qytetarët e tjerë. Ka një ligj diferencuar. Si pas ti duhet kalon dhe në përmjet parlament. Nuk e zbatoj më e shkeli ligjin, po ta martë mirë qënë këtë gjënë që e shkeli ligjin. Kur shkeli ligjin, mua qytetarë, kur mirë... Prokuroria të drejtën time, çfarë bëj unë? Shkojnë gjykatë, më zotëri dashur, kundërshtojnë gjykatë një vendin të prokurorisë. Dhe çdo qytetar tjetër i Republikës së Shqipërisë ndjek rrugën gjyqësore. Dhe unë jam i detyruar ta zbatoj atë vendim edhe të padrejtë për sa kohë një vend ligj. Mos bën ciniku, nuk beson tek organet edhe te drejtësia e re. A nuk beson ka drejtësia e re? Po se ç'është është dhe në momentin që unë nuk besoj nga drejtësia e re, ç'a bëj? Zgjedh mos zbatoj vendimet e gjykatave. Nëse se kjo është. Po nëse ne të gjithë, ore për një sekondë se ka një simbolesh, është çështje simbolesh. Nuk është çështje simbolesh, çështje ligji, nuk është çështje simbolesh. Dhe ligji, nëse do flasim për ligj, ligji është i barabartë për të gjithë. Që do thotë përfshirë dhe zotin Berisha. Kur jemi para ligjit jemi të gjithë njësoj. Nëse duam themi që kemi fund. Po rastin e zotit Berisha është lideri i opozitës. A nuk argumenton se si një veprim zbatohet ligji? Nuk zbatohet ligji. Jo pra, e argumenton se si një veprim. A zbatohet ligji po apo jo, mos u trit dash, kjo është pyetja. Për mua po. Po ky tu mbaron debati. Arsyetimet që bëjmë ne me zbatimin e ligjit janë tjetër gjë. Zoti Berisha kishte një mundësi që atë vendim gjykate që jepte detyrim paraqitje, shkonte ta kundërshtonte në të gjithë hallgat e gjyqësorit, atë që po bën sot. Se sot këto po gjë po bën, po e kundërshton atë vendimin e gjykatës, shkon çdo gjykatë në gjykatë lart, 3 herë, 2 herë. Dëgjoj. Nëse zoti Berisha do të kishte kundërshtuar vendimin e parë gjykatës, do ishte akoma në detyrim paraqitje. Nuk do ta kishte futur një në arrest me burg. Arresti në shtëpi erdhi si pasojë mos zbatimit një vendimi gjykate. Nuk është për shkak të fajësisë. Kështu që ti jemi konkret në gjërat, nuk është spekulim. Nuk kemi si ta dim. Po atëherë, nuk kemi si ta dim si do të ishte. Ligji është njësoj për të tërë dhe nëse duam të ngrihem një shtet që funksionon, ligji duhet të zbatojmë që të gjithë njësoj. Nga i pari deri në fundit pavarësisht nëse je në nivelin politik më të lartë apo më të ulët. Sepse në të kundërt, në këtë teorinë që thoni juve, nesër kushdo që është kryetar pozite apo opozite, do të thotë, unë nuk e respektoj ligjin, thotë, sepse unë mendoj që është në kundërshtim me kundërshtutën. Apo është i motivuar politikisht. Dhe nuk ndërtohet në këtë formë shteti. Është krejt e kundërta, është krejt e kundërta në çështën neve, si Parti Demokratik dhe zoti Berisha do uli më një herë duke thënë, okay, çfarë tazi kushtetuta rregulloja e parlamentit thotë që do të. Kush interpreton kushtetutën, mos zoti, se e keni bërë këtë? Çdo që unë interpretoj kushtetutën në formë. E mbyllim këtë pjesë. Kushtetuta o zotëri dashur interpretohet vetëm nga gjykata kushtetuese. Dua vetëm një fjalë shkurt për protestën e 11 korrikut, duke qenë se Mustafën e pyeta. Është protestë një grupimi tjetër politik, çdo thotë protesta 11 korrikut. Protesta 11 korrikut nuk është një protestë kundër regjimit, nuk është një protestë kundër regjimit që thënon komisionet ndërtimore, nuk është një protestë kundër regjimit që të vjet zgjedhjeve dhe që nuk bën reforma zgjedhore, nuk është një protestë kundër një regjimi i cili është i korruptuar, është një protestë për të liruar liderin e opozitës. E kuptova. Tu mbaron diskutimi. Faleminderit shumë. Kënaqësi si gjithmonë. Turojmë mbrëmje të qetë. Faleminderit. Kënaqësi. Mirë, vetëm pak minuta publiciteti, rikthehemi do të flasim për aktualitetin në Kosovë, përfshirë këtu edhe takimin e rëndësishëm midis Kurtit edhe Vučić, i cili ashtu si edhe pritej, nuk prodhoi asgjë.